Instituti për Leadership dhe Politika Publike në partneritet me Europe House në Tetov organizoi manifestimin Dita e Holandës, një ndër festat më të mëdha në Holand, që është edhe ditëlindja e mbretit. Me këtë rast u mbajt edhe një panel diskutimi me titull Shkalla e suksesit, qëndrueshmëria dhe ringritja pas rënjes, këshilla për profesionist që janë në rrugën e karrierës. Në këtë debat ishte pranishme edhe ambasadorja e Holandës në vendin ton, Özlem Canel. Unë mendoj se në çdo vend të rinjët kanë sfida. Por mendoj se më e rëndësishmja është që ne t'i ndihmojmë të rinjt, t'u japim arsimin e duhur, t'u japim mundësi punësimi dhe në fund t'u takon të rinjëve të bëjnë me jetën atë që duan. Por ne si shoqëri duhet të jemi aty për t'i ndihmuar sa më mirë të mundemi, tha ambasadorja e Holandës në Maqedoninë e Veriut, Özlem Canel. Krahas saj, në këtë debat panelist ishin edhe ish futbollisti Nebi Mustafi dhe Elida Zylbehari, kryeredaktore e Portalbit. Ndërkaq, Instituti për Leadership dhe Politika Publike zhvillon një projekt të mirëfillt lidhur me lidhjen dhe përforcimin e Trekëndshit, akademi punëdhënës profesionist të rinj, për të ngushtuar hendekun në tregun e punës dhe për të rritur punësimin e të rinjve. Nga hulumtime të shumta që kemi zhvilluar edhe vetë ne, kemi pa që ekziston një farë zbrastire, një hendek ose midis këtij trekëndëshi dhe përmes aktiviteteve tona, projekteve si ky mundohemi që këtë hendek ta zvoglojmë dhe në këtë rast kemi një shembull shumë të mirë që jemi inspiruar edhe nga vetë qasja holandeze se si ata si shtet i qasin problematikave të ndryshme duke siguruar një përfshirje 360 shkallëve që nga trajnimi i të rinjve. Fillimisht ata një grup prej afër 30 të rinj janë me ne për trajnimin e tyre veç për një periudhë prej 4 muajsh dhe tani vijon periudha kur ata do t'i nënshtrohen punës praktike. Pikë shumë e rëndësishme e këtij projekti është që janë mirëpritur në për kompani shumë prestigjioze dhe me kredibilitet të lartë, jo vetëm në Pollok, por gjithandej, si edhe ekziston interesi i lartë i kompanive që më tej t'i punësojnë këta të rinj që veç më janë trajnuar. Një grup prej 35 të rinjve janë pjesë e programit trajnues prej 4 muajsh, dizajnuar nga Instituti për Leadership dhe Politika Publike.